Përshëndetje të dashur në zonës. Ja kur I takojmë sërish në lëndën e gjuhës shqipe. Tema e mësimit: me jetue, poezi e Ali Podrimjas. Rezultatet e të nxënit. Në fund të kësaj ore mësimi, nxënësi lexon rrjedhshëm dhe në mënyrë shprehëse poezinë, shpjegon kuptimin e figurshëm të porosive që jep poeti përmes vargjeve, analizon marrëdhëniet baba-bir, duke dhënë shembuj dhe detaje nga poezia. Analizon disa veçori të gjuhës së poetit, si përdorimin e ndajfoljeve, të foljeve dhe të shenjave të pikësimit, dallon forcën përgjithësuese të mesazheve që përcjell poezia, vlerëson kontributin, përkushtimin dhe këshillat e prindit të tij. Poezia me jetue është poezi, pra, siç e tham, e poetit Ali Podrimja. Ai e ka shkruar duke u bazuar në jetën e tij, pra në dhimbjen që ka ndier në jetën e tij. Le ta shohim së bashku. Ali Podrimja lindi më 28 gusht 1942 në Gjakov, Kosovë, në kohë lufte dhe pati një fëmijëri shumë të vështirë. Ali Podrimja është autor I më shumë se 10 vëllimeve me poezi dhe mbahet tipik I poezisë së sotme shqiptare, si dhe një poet me emër si në shkallë kombëtare ashtu dhe ndërkombëtare. Veprat kryesore të tij janë Buzëqeshje në Kafaz, Zari, Burgu I hapur, Arakiri, Lum-lumi. Poezia me jetue I kushtohet djalit të poetit. Poezia është shkruar kur poeti e dinte se të birit I kishte mbetur edhe pak jetë, për shkak të sëmundjes së pashërueshme që e kishte kapur. Pra djali I Ali Podrimjas ishte I smur me një sëmundje të rëndë, por jati I tij, edhe pse I biri kishte këtë sëmundje, nuk reshte së këshilluari të birin dhe I thoshte që të bënte më I Zoti se ai, pra që të ecte dhe të dilte I pari në jetë. Le të shohim së bashku. Pse poeti e titullon poezinë me jetue? Sepse I gjithë poezia është e ndërtuar në formën e këshillave që poeti I jep djalit të tij. Çfarë duhet bërë që të jetosh? Pra, me jetue është shkruar në dialektin geg, në gegërisht. Le të shohim tani poezinë. Ali Podrimja me jetue. Erdhe në jetë. Nuk kam më nevojë për kuje, lutje. Kryesorja të jetosh, këtë gur ta edhësh më lart se unë. Prandaj, sa më pak shikoje vete në pasqyrë, dhe kur mos mendoj I pari, ai që ka ekzistuar para teje jam unë, ai që do të kujdeset për ditët e mia të mbrama, për ëndrat e mia I qetësimit të tij. Me ple kur mos u pajto, nxirren e gjysmë të natës në pikë të vapës. Asgjë mos rrit, asgjë mos krijo me dhunë. Rasti humbur nuk je, edhe pse pylli dëndësohet. Mund ta kalosh natën në kullën time të vetmuar, në botë, dhe si të duash ti lumi. Kryesorja, jetën ta jetosh pa e vrarë, dhe pa të mbetur në këmbë ndonjë therr, e saj e zezë. Bashkulltari im, ta provojmë vetveten derisa të kemi frym. Kjo pra është poezia me jetue. Le të kalojmë tani në rubrikën e ushtrimeve. Disa ushtrime I kam nisur unë t'u jap përgjigje, ju do t'i plotësoni këto në fletore të klasës, pra ushtrimet që u kam dhënë përgjigje. Ushtrimi I parë do të shihni mesazhin që përcjell kjo poezi tek lexuesi. Në ushtrimin e dytë shpjegoni kuptimin e figurshëm të porosive që jep poeti. Pra, gjatë gjithë poezisë, poeti I jep disa porosi djalit. Le të shohim shpjegimin e dy prej këtyre porosive që poeti I jep, duke na ndihmuar ditari dy pjesësh. Pra, në kolonën e parë, ajo çfarë ka shkruar autori, dhe në kolonën e dytë shpjegimi I fjalëve të autorit. Porosia e parë: nuk ka nevojë për kuje, pra për qarje vajtime, lutje. Do të thotë, në jetë nuk është e nevojshme të qashe të lutesh, pra sipas poetit. Porosia e dytë: këtë gur ta edhësh më lart se unë. Pra guri është përpjekja dhe arritjet që realizon njeriu në jetë. Poeti e këshillon të birin që t'i kalojë arritjet e të atit. Kjo përsa I përket ushtrimit 2.
Më poshtë do të plotësoni këshillat e tjera. Në ushtrimin e tretë, në këtë poezi, rendi tek fjalët këshilluese prishet. Për shembull, sa më pak shikoje veten në pasqyrë. Autori e bën këtë gjë sepse duke e prishur rendin dhe duke mos e nisur me folje, vargjet nuk marrin trajtën e urdhrave, por të këshillave. Në ushtrimin e katërt, në cilat vargje del marrëdhënia bab-bir. Si një marrëdhënie reciproke që dhe biri dhe babai nuk bëjnë dot pa njëri tjetrin, pra duhet i gjeni këto vargje në tekst. Më pas vazhdoni me ushtrimin 5 dhe 6, ushtrimin 7 le ta zhvillojmë së bashku. Vini re se poeti nuk përdor shenja piksimi. Pse e bën këtë zgjedhje? Poeti nuk përdor shenja piksimi për të mos u dhënë trajt urdhërore vargjeve. Pra, e njëjtë si tek ushtrimi i tretë. Sërish, poeti donte të jepte këshilla të birit dhe jo urdhra. Ushtrimi 8. Pse poeti i shkruan me shkronjë të madhe për emrat vetor, unë dhe ti? Kur janë të shkruara në fjali, për emrat ne dim që shkruan me gërm të vogël. Por poeti ka bërë një përjashtim në këtë poezi, i ka shkruar me shkronjë të madhe. Unë dhe ti përfaqësojnë të gjithë prindrit dhe fëmijët. Për t'i bërë të përveçëm, poeti përdor shkronjën e madhe. Pra, nuk thot fëmijët, prindrit, por thot unë ti. Duke dashur, ti përveçsoj ato pra. Më pas, vazhdoni në ushtrimin 9, në mësimet e mëparshme, disa herë jemi ndeshur me këshilla të shkruara në forma të ndryshme. Shkruani për secilën rast një këshill, për shembull një këshill që keni marrë nga një fabul, nga një shkrim didaktik, pra mësimor, nga një rregullore, nga një fjalë e urtë, nga një poezi. Dhe në fletore të shtëpisë, zhvilloni detyrën. Bëni një krim të shkurtër me temë Këshillat e prindrit tim janë mjaft të vlefshme për mua. Ky pra të dashur nxënës ishte mësimi për ditën e sotme, duke ju uruar mësim të mbar. Faleminderit.